pesa duket puna në këtë kamp ka mbaruar dhe ambientet do të shërbejnë provizorisht për emigrantët të cilët më pas do të kalojnë në qendrën e pritjes në Gjadër. Vjem të jemi drejt për drejt, me pamje edhe në një panoramë më të gjërë, si që shihni. Ishte një konferencë e parashikuar për pas orës 12. Në bazë të marrëveshjes, Italia do të financoj 2 qendra për të menaxhuar emigrantët pa leje qëndrimi. Këto struktura fillimisht do të presin jo më shumë se 3.000 persona që të qëndrojnë aty kohën e nevojshme për të shqyrtuar kërkesat për azil. Do të qarkullojnë në vit deri në 36.000 persona, natyrisht jo njëkohësisht, pasi kapaciteti maksimal i 2 qendrave do të mbetet deri në 3.000 vendstrehime. Ka nisur konferenca e përbashkët për shtyp, e ndjekim drejt për drejt. Parlo in italiano perché comunque qui siamo in territorio italiano. Un caloroso benvenuto a tutti, e specialmente ai giornalisti italiani. Sidomos per gazetaret italian. Lasciatemi esprimere il nostro sollievo. Lehtësimin dhe kënaqësinë time që t'ju shoh të gjithëve këtu shëndoshë mirë në këtë zonë që sipas një gazete italiane e cila merret me të nesërmen, zemra, thelbi i kriminalitetit shqiptar është vendi ku veprojnë klane të cilat lidhen me trafikun e qenieve njerëzore. Më duhet t'ju rrëfej që kemi marrë shumë seriozisht këtë zbulim shqetësues. Dhe me qënë se gazeta e të nesërmes thoshte edhe që prokuroria po merret me zbulimin e këtyre klaneve, do të thotë që po merremi së bashku me prokurorinë për krimet, prokurorinë e posaçme për krimet të rënda dhe na siguruan që ky klan nuk ekziston as në këtë zonë dhe as në vende apo zona të tjera të Shqipërisë, ku sigurisht veprojnë grupe kriminaliteti, por si pas prokurorisë posaçme e cila është pjesë e rrjetit Eurojust, nuk ekzistojnë premisat për të folur për një mafje shqiptare, një koncept ky mjaft i përdorur kohët e fundit për të hedhur balt mbi Shqipërinë, por duke cituar kreun e prokurorisë posaçme shumë të nderuar, nuk mund të themi që në këtë vend ekzistojnë struktura të cilat u ngjajnë organizatave mafioze të llojit Cosa Nostra, Ndrangheta, Camorra apo Sacra Corona Unita, sepse grupet e kriminele shqiptare nuk kanë një hierarki të tyre dhe veprojnë në rrethe të ngushta familjare apo shoqërore. Dhe nuk mund të mos e shfrytëzoj këtë rast për të shprehur trishtim për vetëm gjysmë të vërteta, të cilat janë thënë në mediat italiane, përfshirë këtu shërbimin publik italian, mbi Shqipërinë. Me qëllimin fare të qartë për të hedhur balt mbi këtë vend, për të sulmuar marrëveshjen mes dy qeverive, marrëveshjen e bashkëpunimit në luftën kundër migracionit të paligjshëm. Duhet të kenë tur, pra të turpërohen të gjithë ata që të drejtën demokratike për ta kundërshtuar këtë marrëveshje e kanë shndërruar në një abuzim të pushtetit të katërt. Dhe kjo në kurriz të shqiptarve, të Shqipërisë dhe të vetë publikut italian. Falenderoj të gjithë ata që kanë treguar solidaritetin e tyre ndaj nesh. Kam marrë mesazhe të shumta nga miqë në Itali, në botën e kulturës, të sportit,
kundrejt ati lumi balte të shpërthyer ndaj Shqipërisë dhe ndaj qeverisë tonë, qeveria e cila mund të ketë mbi vete të gjitha mëkatet e botës, por kur nuk ka pasur mbi vete mëkatin e një ditë të vetë me paqeje dhe në luftën kundër krimit, dhe as mëkatin që të kthejë kurrizin kur